Rriten incidentet zgjedhore në kuadër të fushatës së zgjedhjeve lokale të këtij viti. Rasti i fundit është ai i kandidatit të lëvizjes Besa për kryetar të komunës së Sarajit, Bashkim Bakiu, i cili ka marrë një porosime për mbajtje kërcënuese. Bakiu e ka publikuar porosinë në faqen zyrtare në Facebook dhe njëkohësisht rastin e ka paraqitur në polici. Zotri Bakiu, 10 vjet fleta burg, në qoftë se ka nevojë edhe 10 vjet do t'i flej, ty të zhduk. Në qoftë prej sonte do bësh aktivitet ti, në qoftë se do shkosh në përtubime, sonte të pres në dervend që e ke tubimin. Nga sektori për punë të brendshme ka njoftuar se rasti është paraqitur mbrëmë dhe se po punohet për zbardhjen e tij. Më 5/10/2017 rreth orës 19 në stacionin policor qendër, ka ardhur personi me iniciale BB, 36 vjet, nga fshati Lubin i Shkupit, kandidat për kryetar të komunës së Sarajit nga partia politike Besa, dhe ka paraqitur se gjatë ditës ka marrë porosi në telefonin e tij me përmbajtje kërcënuese. Për shkak se BB është dashur të mbajt tubim të paparalajmëruar në fshatin Saraj në Derven, me fillim në orën 20, është dashur të shpejtoj, ka thënë se heq dorë nga denoncimi. Në orën 19:50, BB është paraqitur në linjën telefonike 192 dhe e ka paraqitur ngjarjen, duke kërkuar që të jetë i siguruar nga ana e shërbimit policor. Tubimi është realizuar dhe përfunduar pa probleme, ndërkaq personit BB nëpërmjet telefonit i është kërkuar që të vijë në departamentin e policisë në Saraj dhe ta paraqesë rastin rreth kërcënimit telefonik. Nga ana tjetër, edhe në kampin Maqedonas vazhdojnë incidentet zgjedhore. Sipas informatave të policisë, mbrëmë në një tubim në qendër të Shkupit rreth orës 22, një person me iniciale RR i moshës 36 vjeçare ka tentuar të ngjitet në skenë kur në foltore të pranishmëve po u drejtohej kreu i VMRO të Pomënes Nikola Gruevski, edhe i njëjti ka tentuar ta sulmojë atë. Sulmuesi nga një largësi të madhe ka spërkatur me gaz lotësjellës ka skena. Me njëherë ka reaguar sigurimi i pranishëm në tubim, më pasaj ka reaguar edhe policia. Sulmuesi është arrestuar dhe është dërguar në stacion policor, ka pasuar padia kundër vajtë se për shkelje të rendit dhe qetësisë publike, si dhe një gjob prej 500 euro për përdorimin e gazit lotësjellës. Shkupjani ka sulmuar edhe një tjetër person të pranishëm në tubim. Nga partia nuk e komentojnë incidentin, ata thonë vetëm se për fat të mirë sigurimi ka reaguar në kohë dhe ka dorëzuar personin tek shërbimet kompetente për zbardhjet e incidentit. Policia sot ka informuar edhe për një sulm mbi një aktivist politik në Kriva Pallank para një jave. Tre persona të Kriva Pallankës të shtunën e kaluar kanë sulmuar një djalë 24 vjeçar, i cili ka qenë duke vozitur makinë me emblema partiake duke thirrur për tubim partiak. Një nga sulmuesit fillimisht e ka urdhëruar të ndalet e pastaj ka sulmuar me grushta përmes dritares. E kanë hapur derën e makinës, e kanë nxjerr jashtë dhe kanë filluar ta gjuajnë. Ndaj dy sulmuesve janë ngritur akuza penale. Këto ngjarje vazhdojnë vargun e incidenteve zgjedhore ku me syre më seriozisht e sulmi ndaj kandidatit për kryetar komune në Shutorizare, për të cilin ka reaguar edhe Komisioni Europian dhe e ka kërkuar nga pushteti që të ofrojnë kushte për mbajtje të zgjedhjeve të drejta dhe demokratike.